Po çuna s'ka internet vlla, nuk. Ciao, grazie. Njerëz të mbaruar, këta janë njerëz të mbaruar vlla. Njerëz më të mbaruar nga këta nuk kanë parë, këta janë të keq se kolumbian. Ta që kam keq nga kolumbianë çuna. Sa të më vjen Allah. S'ka internet. Scusa, fa ricarica di internet aquí? Tele Plus. S'ka internet çuna, qa ti bëj Allah? Do visha një këngë aty shqiptare Allah. Do vari lesh, ta janë njerëz të mbaruar Allah. S'kam internet, s'kam këtë, s'kam atë. Sa i natë më vjen a. Sa i natë më vjen a. Sa i natë më vjen a. Qa bën, Allah? Qa bën? Ti kaloni. Po çaj je dalë shumë me flamur kështu? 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 Kaluar kufirin. Po si do kalosh ashtu ti bjen sy nga aeroplani? U vajta te policia amerikan tani, isha atje. Qa thaj? Ja, do vej këngë shqiptare këtu. Dove si carica il telefono? Dove Qa si thaj? carica? Las leyes van a estar a tu favor. Tani do na shkoj gjujtësi në Amerikë, o shok. Edhe ju amerikanë silluni njerëz e kena gjujtësin aty në qarkullim. Je thashte. Po. Vamos todo! Ë, qa La vita è bella, viva Albania çuna! Nga kufiri me San Diego, përshëndesim të gjithë shqiptarët kudo që janë anë e mban botës. Jeta është e bukur. Mo arrivo, vado a caricare. Dove si carica, ja? Do vej këngë shqiptare O, këtu 319. për Allah. Po, s'përshëndeta. Qa po bëni, u bezdisa, mo keni në i muhabet, Allah. Shkuni që gjithë shku me gangos 44. Po, Po gjithë. bëni Që këtë 44 për gangon edhe vetëm zemra për gangon. Caricare internet aki, donde? Per telefono, Puna internet. gjithë këtu. Gango i që vetëm taksiratat kanë ra me kalu në dhe unë sha zemër. Po çdo taksirat që ti kalo më të fort Dove po. sta Matia? O gango im ti. Gjithë, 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 gjithë. Zemra për gangon, gjithë edhe të shkuara. Kreta vera, 44 gango, love you. Pa ti operacion. Aje ta bëjmë një loje çuna. Bravo. Dove sta la farmacia qui, signora? Farmacia caricar telefono. Datos, datos. Like, share, Avera. Share, Avera, gjithë share live, gjithë share. Gjithë share se do shajmë nga ropt. Share gjithë se do shajmë nga ropt, po them. Çuna. U fre Amigo, dove si carica datos, datos? Te share se na ka bo lepri aksident, jena direkt për të shajt nga ropt miletin. Po çuna, po më gjuajti Mojsi Doda, Na ka bo lepri aksident, po themi do shajmë njerëzit nga ropt sonte. Sonte do shajmë njerëzit nga ropt. Lepri ka bo aksident. Ka bo lepri aksident, çuna. La sperma, faleminderit, la sperma, faleminderit vlla. La sperma, i thot ky faleminderit. O, ky vdiq fare. Mor shok, më ikë vlla se lën namun. Prit çika vlla. E shqiptari më i rrezikshëm në Meksik, lungo nga Fieri. Bravo Avera për komentet, bravo. Boni çik share, Avera, boni 100 share tani du shpejt e shpejt, që jena aktiv. Po si do bëj Po, Alco. shqiptarët vlla. U zoti Alco, respekt. Boni çik gjithë share, ta kishë gjithë nërë dysh Alco, i kishë Per l'America, per l'America. Golf ka Po çuna shikon, per l'America. Po, Rreshti për Amerika, çuna. Shiko rreshti për Amerikë, o vlla. Kanë letra këta? Ta janë tërë me letra, shiko e. Qa bëhet tu, o vlla? E, diku më fikson pare kur qesh, e ki pa kur qesh e tu? Po çuna, like gjithë çuna, share, krejt share, se do shajmë garop sonte. Sonte na ka bo lepri aksident. Isha në autostradë, na e përplasi makina, vari kare. Tojnë një një Gjashtë lule, gjashtë lule. Ue, reshti këtu, vlla. Scusa. Është mirë. Scusa, tiene datos per telefono aquí? Caricar datos per telefono. Internet, internet. Muchas gracias. Are you speak Albanian? Albania. Okay, I speak Albanian. Ue, kemi Try that. shqiptare çuna. Shikoj çika valla. Po shqipe, shqyqyr që doli shqiptare. më. Vaje. Kemi tursake këtu e çuna. O Durrësi, respekt e të rritë Zotit. Viva Albania çuna prit. A e shef? Hajde, viva Albania, ja. Bravo, bravo, bravo. Ti po meksikan me po ashtu, jo shqiptare. Ku po ikën? Po iki mrapsht në Amerikë. Ue, shqiptare çuna nga Durrësi. Një TikTok e Po një gocë, kemi do këtu. bësh e famshëm, se është viral shumë ky kujdes, kujdes o vllai, se mos nuk do ajo, pyete jo, se e kena shqiptaren tonë në shok. Shqiptare duhet ta vim ta çuna tani. Ha? Po shqiptare, shqiptare. Po, qa pyetje do t'i bësh? Ore vlla, thash mos nuk do me hy o vlla këtu se Po, ti. mos të do dalin, na fal. Ah, na, Na s'ka, fal. nuk ka, nuk ka, jo, jo. Okej, të rritë Zotit. Do më bësh një ndërmë si ta gjej numrin e telefonit se duhet karikoj si tel. Pyet ta meksikanët. Numrin, numrin. Numrin tim se duhet karikoj se do të them muzikë shqiptare të aty te policia amerikane. Oh, Qa është ritme në Amerika, jo ka probleme jo kështu të tilla. po numrin. S'kan gjuar akoma jo qa bëhet TikTok-u shqiptar, s'ta kishte gjuar, kishte thonë i kanë ne shok, mish ka këtu mu. Nuk më duhet se e kam këtu e kam ja. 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 Nuk më duhet këtu, se e më Numri jo. Ja se e kam këtu. Amigo esta. Ku është shqiptare Korçari jam, këtu? korçari. Ku është shqiptare në Meksikë që na më fund. Ishe me pushime këtu? Një sekundë, vlla. Më njoti nga flamuri mua kjo vlla. Ti ishte në Shqipëri e kishin shajt direkte. E të kishe qenë në Shqipëri ti të kishe në i gocë shqiptare ashtu të kishte shajt direkte shok. Ta thua. Mi që është, mi që është e, e ritme në Amerikë. Ah, no problem. I, I only tell you is this number. No problem. No stress, my friend. I'm positive. No relax. La vita è bella. Si signora, Ideja. no problem. I don't have money. You want money, do lek. Kam lekë, kam. Jo, jo, unë s'kam për vete, po. Pse është Ja, çka po, ka s'kam Meksik, për Meksik aty është afër. Që zemër ka Po lumë. çuna, ka qef mirë kjo çuna apo kështu hajde më. Jo, mirë Po shumë. s'kam lek. Necesitat. Shumë mirë është. Era parë që Si pantera për vete, çuna. gjithmonë e qenë si si, si qevdet. O, ti do të përpjesin shqiptarët me flamur tani, vlla. Po bëhet nami, vlla. Mund mes... Eci për 1 milion lajka, çuna. Tani pyetja është, dino Ka një qef si me të vu pjatën kokë, jo, bre, se është ka qef thuaj pjata ku të vehet pjata është. Este numër, po ndihmo ti me Pjatën, spanjishte. ashtu është qef lungo me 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 Seriozisht ajo është turiste është. Telcel, però no mucho. Si, però. I want only little because this telephone I want to put it only for now, for one day, 2 day. Internet. 50 pesos. Jepi, si gjomën ka pasur ja operacion. Thank you. Po vajza të rrugë zoti mirupafshim nga Turqi. E, po pege shqipoj këtu ta shikoj shqiptarët. Allora, tengo ti do aki. Do ve këngë tani çuna përshëndesim. Qa këngë doni ju çuna shqiptarë? Shkruani komente. Shkruani komente. Qa këngë doni e çuna? Po ore, u pa them për Shqipërinë, 44 do e vëmë mbrapa çuna. Lo. Gracias, amigo. No problem. Nuk e di vllai. O Arit be Xhafa, ça të flasë vlla, asi gjo vlla ka të kalu, ka kalu, tani ça do me të fol, do me të dhon, do me të nxjerr kartën e shëndetit, i shive No, no, mobi, fol, thot. I have. Maybe I have. Sorry. I have. Gracias. Pas një operacion, çdo gjë Yeah, kaloi. five more, no problem. Bëni edhe dy, More lungo, Ta Ja dëm vërtjati. Po ve këngën, o çuna. Ika, ika. Grazie, amico. Adela. E më dhëm kokë, më dhëm kokë Olsi. Shikoj rreshti këtu e çuna. Qo sa është rreshti? Tani u çuna po ve këngën. Gjë 319, ajo ka rëndësi, o, bro. O çuna, shikoni rreshti këtu me mira njerëz vlla. O, shok, po ti që e të bu atyre, vlla, s'po të kuptoj, o, shok. Po të për qef vlla, për të parë kufiri vlla. Ah. Po Për qef, për të bërë show për shqiptarët. Futu me nej bagazh, provoje. Po prit vlla se do ve një këngë këtu tani se e kam fiksim se unë i dua. Jam patriot vlla. Vje vje ujë. Inshallah ajo goca me boks ka ikur o vlla. Lungo karteli. Shikoj Bujar, çuna, vlla. mirë bujar, ka kalu mirë shi që është. Po ku ishte ajo me muzikë? Ku vlla? Grazie. Por ku ishte ajo çuna s'vaj më me unë vlla. Po ishte këtu ajo. E, bravo, hipni shqiptar, thot njeri. Sa e bukur kjo çuna, se kanë vënë ndonjëherë. Pastaj ke vëlla bardhyl, të i zotin. Tu i të vej konga e klevës, ja është të vej konga, o ke ble mikrofon ti? E kam aty mikrofonin, ja. Dhe që të përshëndesim Peqincin nga Peqini që jeton në Itali. Me këngën Oi, oi, oi. Ë? Foli thua me për një. Mientras otro hombre, su perro y su caballo, nunca jamás te han visto, perdió su Kështu paradero. pas ka vazhdu punë me atë lungë. Allá en lo oscuro, nunca se oye un sollozo. Es de una madre que se encuentra abandonada. Po çuna bëni like. Ju nuk jep vdekje. Escucha desde el cielo y a un hijo ausente del que no se sabe nada. Y a un hijo ausente del que no se sabe nada. Mettiamo ora sì, grazie. Ho messo internet. Allora, togli il tuo, io metto. Come si chiama Sa? Allora esce. MSA. Ora ho famiglia. Mucho? Allora, quando? Na borë muj lungë tani s'na le as për muhabet as për asgjë gjë. E ti si jemi tani lungë? Ma perché non funziona? Hanno caricato ora internet. Mira, devo spegnere la gente perché si blocca. Po gjë 309 metra, e këpusin e vllaj. E këpusin e veze për çfarë thotë. Non spengo la E kokë, o lame, o edhe. Çka kokë ka lungë e këpusin direkt. Olsi. Valla. Ku ndosha? Conosci? Ë? Me peshikin dai, accenditi, cavolo. Qa pas? Ho Shqipëri. diso mo telefono. No. Gjënafer, për se boni golin, vlla, po se boni futbolli ky është, vlla, po se boni golin, aha, o për ase. Se boni 2-0. Dy raste. Dy raste, peqe Po jo, raste. ai për 2-0 ishte gol direkt, o shok, ishte i maru loja, kishte maru loja, vlla, se demoralizohet kundërshtari, s'ka më fuqi 2-0, ktheu këtë mrapa. Ai s'futi Ramadanin, valla, Ramadani Zilensin e kishte myt fare, valla. E kishte myt, valla, tu e ai, tu, tu e lon, tu e lon sulmu, tu e lon mesfushori më të mirë, një nga më të mirët në botë, tu e lon me gjujt, valla. A kupto, vjet Gjimshiti me e mbrojt, atë Gjimshiti është mbrojt. Aty ai gjujti nga 6 16, është valla, do të ishte mesfushori aty ta kapte, valla. Ai do të kishte heq Asllanin direkt, Asllani ishte kot, valla. Asllani është shumë i mirë, po ishte kot në atë moment, valla. Si ishte më për atë lojë. Do të fuste lojtar të fortë. Globally inspired and locally Do të fuste dy mesfushora Kardeva, do të ishte do të kishte heq Bajrani, do të ishte heq ato hoqën që hoqi, fuste Brojën e Muçin edhe shnët. Katër zëvendësime, valla, u boke loja blitz. 1-0 ishte çfarë do të O çuna, hajde tërë bashkë. Tami, Gjinof, gjinof me um në atë lloj loje. Taj volume. Për zotin e gjinof me um në atë lloj loje. Volume. A, se jam, se kam meritu një. Kosova fitoi, Kosova fitoi, valla, se Kosova lu futboll tap, valla, Kosova lu futboll tamam në shok. Nuk kthehet mbrapa Kosova. Hajde Umi çuna. fitoi, lu futboll, valla. Është turp me hum futboll edhe 4-0, valla, po është po është turp mes me dy Po futboll. çuna. Po goca. Unë mbyll, unë votoj për ty ose për trajner me Nga Amerika. Po çuna. Ka ekip o vlla se janë çuna, janë gjithë kardera çuna do vlla, po duhet me ditë me i fut në lojë. Jeta është e bukur. Ekip ka sa të dush. Po çuna, viva Albania. Ne, jetona. Na dal dot askush. Uron Shqiponja. E kuajon. Fusha edhe male, se ne jemi një kohë, Jemi një kohë. Shqipëri e E madhe. E prishi kongres. Kuqezi, kuqezi, jam unë ti, kuqezi. Zemër kemi sot, është flamuri më i bukur bot. Zemër kemi sot, flamuri më i bukur bot. Oj, Oe, si, oe, oe, kuqezi, oe, oe, kuqezi. Va, viva Albania, Mexico! O çuna! O çuna, viva Albania! Viva Shqipëria! Viva Shqipëria, çuna, nga Meksika! San Diego, Mexic, Tijuana, United States of America! O, amigos, o Lungo, Lungo, përshëndesim Medi Seni thë nga Zvicra. Përshëndesim Meti Senin! Pike! e nike. Snipe më vlla. Edhe male! Ta pasë me sniper një kokë, shikoj. Se ne jemi në kohë, Shqipëri e madhe! Oj, ty ta kapi tek. Aroga, faleminderit Aroga! Faleminderit! Oj, Ja tek. kuqezi, Jo, shikoj. kuqezi! Përshëndesim shqiptarët O të Max botës, Losha, nuk bë me shajt shumë. të tërë botës! Shtete se të blloken Përshëndesim TikTokun gjithë direkt. shqipet të përbot, përshëndesim Zemin Dubai! Faleminderit! Faleminderit që nga ke respektu! Respekti për Semi Dubain, thuj. Respekte për Zemin Dubai, është më i miri, njeri i mirë na ka respektu. Më i forti- Poshtë marxistat, Më i- poshtë piuna, Shku- qeshaj, o, thuaj çik kështu. Poshtë piuna, Thuj çik kështu, o, o, o Lungo, thuj kështu, o Lungo. poshtë piuna, Thuj Semi Dubait, më i forti TikTokut, më i forti edhe për lek, edhe për gjujtjen. Flamuri më i bukur, poshtë piuna, sot. Bravo, ciao, faleminderit. Metto un'altra, poi basta, l'ultimo. Qa ke ke dolci tani ti? Shka atë, vlla, të Adem Jasharit. Si ka emrin ajo konga Adem Jasharit, apo vlla se shkurt e Fezës. Shkurt e Fezë, o shok. Hola, bienvenidos a nuestro Deep Dive. Mora fjalë, shkurt e Fezë, mora fjalë. Po, ja, direkt. Mora fjalë. Kjo pra është kongë për ta ngjuar aty lungo. O, sa ke, kjo pëlqen shumë, e di dhe këtë unë. Kjo është super, po vetëm mos e kënoti, lejet kënoj ajo. Ah, po. Ta pi cigare, unë ta shijoj Pije e çuna. cigare tani, shijo kongën. Vere telefonin mirë, o lungo. O lungo, kamera. Të rri qik dhe unë se u lodha. Kamerën, vinë në mi ven, në pije cigare perfekt. Jo, do rri kështu se se vetët ja. Nga Amerika, çuna. E, rrotullohu kështu, që kanë gjithë vendin. O, çuna. Prita pej përshëndetje, ma. Me që les. Mora fjalë, mora vargun e mora qarkun e metur. Pra po ti se presh, alë. Mos kënor se e prishë kongën. U tre pesa. Ikën e doja dhe sharin, ikën e doj. Sa vjet, sa vjet se shepri ka zirë qak, sa vjet, sa vjet se shëndre. Unë nuk përshëndes do tani unë se kemi hap tjetër. Na lini rahat çuna. Përshëndetje ku mbaroj kënga. Pritë të hapë të amurit. Sa. Çoadem, ço kupton zot të malit dhe bile bilat çoadem. Kokën e lulët të mba filat çoadem. Kokën e këngët të tonë dhe të rimat çoadem. E ka vënë të muj mbrapë. Po e ke vënë mbrapë, se kthen ka tjetër. Të kërkon e tanë Kosova ty atë. Mora fjalë, mora fjalë, mora vargun e mora qarkun e me i furkon, me i furkon bashleqen e darit të dikën e do. O çuna. E ti E ke mbrapë flamurin, o lungo. Flamurin, e ke mbrapë. Në Kosovë O lungo. Lungo. Çuna. Tani. Oh! Të maska çuna. Se Faleminderit të mas, e si më çuna. Na, myti lungo, o shok. Në Kosovë vrisë vëdrimit kjo liri Ja flati ti bëmi primit ja flati E ti them, e ti them se gjaku Ta faleminderit ta sperma. Në Kosovë vrisë. يا حبيبي يا حبيبي Qa këngë thoni çuna?